Shisha afër mu aty ku i djeg ma shumë. Amen. Kush qesh para kryqit, ja theft kryqi qafën. S'ndihmon asnjoni, asnjëri o mresa. Pse kujto ti se s'ka njerëz këtu me, me lek? S'ka njerëz me lek që kanë hudh lek nëpër GoFundet. Ke me të myt për kokë familjes. Për zotin ke sa dush po nuk nuk ja nin zemra burr, nuk kanë zemër. Nuk kanë zemër. Ja u luta një orë s'më çoi kush as i 5 euro. S'ka gjë, ju rujt kryqi. Për kokë familjes ju rujt. O Viola, nuk du mi shpirt gifte, po nuk du mi zemra gifte. A ka mundësi po deshet me më respektu, me ma çu te GoFundi. Nuk du as i pikë. Nuk du as i pikë. Nuk du, mos më çoni pikë, nuk kam, nuk du gifte o njerëz. Ore s'du gifte, nuk du gifte. I du te GoFundi, nuk du gifte, nuk du lek TikToku, du lek te GoFundi. Po mi mi shpirt, faleminderit o trurit zoti moll, o zotë për e një molli, faleminderit. Po nuk i du gifte, nuk i du, nuk i du gifte. Du lek te GoFundi. Qa Ha me bëne, si kalove? Francesca. Si kalove? Mirë po ti. Mirë, ja më mësojnë çik tani, si bëhet ajo muhabeti aty, ma, ma trego nga telefoni jot. Shko te profili im, e ke Shkova. linkun bio gofund.me edhe të orienton vetë aplikacioni se si Okej, po të bëj një pyetje unë që i kam lekët në PayPal, si, si e bëjmë këtë Shumë gjë? bukur, bën pagesën edhe me PayPal. Okej, ciao. Ciao zemra, faleminderit. Ja Francesca sa e mirë. O zot shyqyr e prishi syrin e keq. Për kokë familjes. O zot një më. O zot ishalla e ke dorën e marr. O zot bravo dac preke kryqin se na sjell fat. Bravo dac. Si dac se si e do kryqin. Si dac se si e do kryqin. O Zot të përenie modhe. O Zot të përenie modhe më ndihmo dikush. O Zot, o Zot të përenie modhe. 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 O Zot ju apruv Zoti marr për kokë familjes ma theft kryqi qafën po s'ju falenderova dhe po nuk ju luta me gjithë shpirt e zemër. Edhe kush qesh me kryqin këtu para meje ja theft kryqi qafën. Mos u tallni me gjonet e shenjta o njerëz. Mos u tallni me gjonet e shenjta. Ju lutem mos u tallni me gjonet e shenjta. Për Zotin. Në rregull për mu, bëni çfarë të doni. Kryqin edhe xha me kisha e xhamia mos u tallni. Mos u tallni. O Zote për një modhe më ndihmon dikush. O Zote për një modhe më ndihmon dikush. O Zote për një modhe më ndihmon dikush. O Zot ishalla vjen në njoni, në njoni që ka lek, që gju gifte më ndihmon. O Zot, o Zote për një modhe. O Zot për një modhe më ndihmon dikush. O Zot për një modhe. Das mos taj kariç. Sa to s'kanë as maca, as qenë, këto janë zot me met vetë me vetë. Do më në macën qenë. Mos e rruj karin dac, se do bëhet mirë. Mos e vrit me një zemra, se do bëhet mirë, është shpirt. O shpirti im. O shpirti im. Do bëhet mirë. Do jetojmë tamam. Do ta rregullojmë shpinë, o shpirti im. Do ta rregullojmë shpinë. Do ta rregullojmë. Ta e bëj Zoti mirë dac. Mos e vrit me një. Do bëj Zoti mirë për kokë të familjes. O Zot, ndihmon dikush. Ja 10 euro për kokë të familjes, kush mi çoj? Mi ka çu Francesca më duket. 6685. O Zot o Francesca. Ta pruft kryqi mar. O Zot o për një modhe. O Zot, o Zot, o Francesca, bofsh hajër për kokë të familjes. O, zotë për e një molle faleminderit. A, mo në shqiptar më ndihmoni. A, mo zemra më ndihmoni edhe një tjetër. Ndihmoni, ndihmoni, o burr. Ndihmoni se nuk e meritoj unë mas 10 vitesh me mi njëru të gjithë shqiptarët. Nuk ju kam boj jo, fam ju kam dhonë. Ju kam mësu TikTokun. Fam ju kam dhonë mër zemra njerëzve, se si kam bo kujt keqe burr. Fam i kam dhonë njerëzve burr. Pse ma shpërblenin këtë lloj mënyre? Vërdet. Ta bëjmë një lojë, bëjmë një lek, se atëre do na bi, do na bi çatia në kokë. Do na bi o dos një plavit te kjo shtëpi ta haj mirë unë e ti. Me qene me mace. Një që Francesca 10 euro. Tani nuk lyp më. Tani nuk lyp më. Tani boll. Ai që ishte sa me e heq, atë. O Francesca, o t'rujt zoti molla shpirti im. O t'rujt zoti familjen. Po nuk turova me gjithë shpirt e zemër ma theft kryqi qafën. O zotë për e një molla. O zotë për e një molle faleminderit. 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 Ti ta lejtë të gjeni. Ta faleminderit zemra. Faleminderit. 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 Ka njerëz të mirë për kokë familjes, ka njerëz të mirë sa dush. Për zotin ka njerëz zemër mirë. Nuk janë gjithë, nuk janë gjithë kështu. Nëse. Për zotin. Ja ku e kam bo, ku i kanë bo këto punime. Punimet shumë që ja kanë prejsh me pasi që kanë të poshtë. Se do vazhdojnë punimet këtë javë. Edhe do e mbyll GoFundin këtë javë. O, zotë për e një mollë, do vi dikush i dite, do më nimoj, për. Do vi dikush i dite, do më nimoj, për. Do më nimoj, do më nimoj. Do më nimoj. Do më nimoj. Dikush i dite, për zotin do më nimojnë. Do më nimojnë për zotin. Nuk kam turp për me ju lut juve, se unë kam 10 vjet karrierë.